Patjetër, dukeni shumë i mërzitur pas këtij rezultati. Çfarë ndodhi? Normal, jam i mërzitun, jam i mërzitun sepse nuk luajtëm mirë. U duhet në këto momente kur e shef që skuadra nuk është mirë, duhet jesh më pragmatist, duhet mos pësosh gol, duhet jesh më cinik te rastet që të krijohen. Duhet ta fitosh thjesht ndeshjen. Ne duhet edhe kur s'jemi mirë, edhe kur s'kemi gjendjen fizike të mirë, se thash edhe më përpara që dëmtimet na kanë kushtëzuar shumë për formën fizike të shumë lojtarëve, por duhet të jesh më cinik, duhet të jesh më racional, duhet ta dash lojën, të mundohesh ta fitosh me një episod, të mundohesh me fitu me pak raste edhe mos pësosh gol. Sot humbëm edhe raste, s'ishim konkret para portës, s'kishim qartësinë për para portës. Normalisht duke mendu me kërku golin për me fitu, lam hapësina mrapa, por du të them që ishte një lojë e mirë jonë. Sa ndikon kjo humbje për vazhdimësinë e skuadrës? Ndikon, kjo kampionati është i gjatë, nuk ndikon, normal që ne duhet të rimarrim sa më shpejt forcat, sepse kemi ndeshje ditën e enjte kundër Vorës, që është një ekip shumë i mirë. Ekipet kallëzojnë karakterin e vet në atë kohë që urtëzohen. Kur urtëzohesh duhet mu çu shpejt edhe unë besoj edhe kam djem që karakterin e kanë tillë që mas një ramjes tokë duhet çohen shumë shpejt në edhe besoj të ta çorës. Me këtë fitore jepni Teutës një shans për të synuar edhe jo seriozisht Final Four, duke bërë garën edhe më të ashpër? Po, unë e kam menduar gjithmonë, e kam menduar gjithmonë që se e kam parë mënyrën se si ka interpretuar ndeshjet, mënyrën se si ka lujt në fazën defensive, thashë është një skuadër cinike, skuadër që let kundër sulmin, skuadër që hanë pak gola, edhe unë që në fillim e kam thënë që Teuta mund të jetë një ndër ekipet që mund të kenë Final Four. Sot lëshuat kreun e tabelës së klasifikimit dhe mori Elbasani. Kur mendoni ta riktheni përsëri pozitën kryesore? Po, e rëndësishme të shohim ndeshjen e radhës, të shohim ndeshjen e radhës, kemi ndeshje më vështirë me Vorën, siç e thash më përpara, të mbledhim forcat, mos ta shohim kreun sikur është një gjë e madhe për momentin, kreu është aty, do të kapet, thash, do të ketë rotacion shumë herë mes ekipeve me marrjen edhe lëshumin e kreut, por ne duhet të rigjejmë formën fizike të lojtarëve që i kemi pas dëmtuar, kjo është më e rëndësishme që kena për momentin. Mungesa Krymit, mendoni se ndikoi sot? Po, normalisht, mungesa Krymit po, Kallaku dhe Mala që na kërkuan zëvendësim, Jagoja që na kërkoi zëvendësim, janë pjesë e rëndësishme, janë pjesë shumë e rëndësishme e jona. Gjithsesi duhet punojmë shumë sepse janë deri me datë 4, janë shumë pak ditë dispozicion dhe mundohena të rikuperojmë në njërin prej tyre. Me çfarë pam, Kallaku duket një dëmtim serioz, se mund të ketë... Nuk e di, jo, nuk e besoj, nuk e besoj, megjithatë ta shohim nesër, pas nesër formën e tyne, Mala, Bismarku, ta shohim, nuk e di, nesër do bëjmë rezonancat e tyne, të shohim gjendjen. Faleminderit. Faleminderit.